Prania e Belinda Baluku të të salë sot, kur duhet një që dorzuar para drejtësisë, është një krim, jo vetëm kushtetues nga ata jote, por edhe një krim penal. Dhe Zoti përndeshi. Zoti kryetari i Kuvotit, nderuar kolegë të shefit të varë, edhe pse është ditë e ri, sesion i ri, shohim prap zakonin e vjetër, me shpresën që koha do të bëjë të reflektoni. Kuvoti i Shqipërisë sot
lidhet në këtë sesion të dytë në një moment të pozitiv dhe krenarie në arenën ndërkombëtare për Shqipërinë, e cila sapo është shtuar të marrë një tjetër rol të paimagjikueshëm pak vite më parë për Shqipërinë tonë, sikurse është ftesa e presidentit të Shteteve Bashkuara të Amerikës, i cili e ka ftuar personalisht kryeministrin Edi Rama dhe përmes tij Republikën e Shqipërisë t'i bashkohet me organizme të tilla ndërkombëtare, të quajtur Bordi i Paqes, në cilësinë e vendit antar të menues. Do të vlerësoja maksimalisht që Partia Demokratike apo ajo që ka mbajtur nga dikuar Partia Demokratike ta vlerësojë parlamentin e fuqishëm në Shqipëri. Fatkeqësisht, edhe për ngjarje të tilla me peshë të madhe, krejt të veçanta për Shqipërinë tonë, për bashkët e cila është e vogël gjeostrategjikisht ndoshta, por është e madhe sa i përket lirolit rëndësishëm që sapo merr, edhe ndaj këtij lajmi të mirë për Shqipërinë, për emrin e Shqipërisë, për emrin e shqiptarëve kudo në botë, u bie përsëri armata e qytetarëve, të cilët që nga e shtuna ndarë, filluan të përtasin, në fillim kanë që s'ka ftesë. Ku është ftesa? Na jepi ftesën, duam ftesën. Pastaj, kur doni ftesa, kanë që janë të gjitha vendet anëtare të KKB-s. Pastaj më e përse ishte se na thanë se ftesa është e njëjtë edhe për presidentin e Argentinës Milei, edhe për presidentin e Paraguay Peña. Pastaj kanë që doja disa çështje që doja parantezë, sa i përket objektivave. Dëgjojeni mirë. Kohë për të humbur me ju, ne kemi zero. Se me ne e marruar punë, ti edhe qyqarët që t'vina prapa. Avem votum electronic pentru proiectul de sfârșit, situația de solidar cu Partidul Socialist, pentru șine la Brasil, Consor Crești, avem votum electronic cu prezență. Reprezentanții prezentanți să dușime de din guvernul comunitate dar să care nu din izolători, să fie în soluții pentru Spikanje din što se može vidjeti Europa iz Israeli, jer govori se na žalju prešlo da Komisione prisma secretare baš unime da mišljenje institucionale, da tretja govora prvi paše, jer govori se na žalju prešlo Komisione mišljenje država za Afrike, Deputati Ivani Gornici da govori se na žalju prešlo Komisione purčiste država za Afrike, deputati Samira Salla za žalju prešlo Komisione prisma
Seanța 2, seanța rază,